Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar SPAK i ka dërguar fletirje deputetit socialist Plaren Dreca për ta marrë të pandehur për shkelje të barazisë në tendera. Burimet bëjnë të ditur se Prokuroria Antikorrupsion mbylli hetimet për tenderin e rikonstruksionit të katër komisariateve, kur Dreca mbante postin e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Brendshme. Bëhet fjalë për një tender që kishte për objekt rikonstruksionin e drejtorisë vendore të policisë Vlorë, komisariatit numër 4 në Tiranë, komisariatit të Pogradecit dhe atij të Mirditës. Nga procesi i auditimit, kontrolli i lartë i shtetit gjeti mospërputhje dhe devijime ligjore në procedurat e prokurimit publik, po ashtu sipas KLSH, u rrit në mënyrë të paargumentueshme vlera e kostos së ndërtimeve. Ka qenë pikërisht ky institucion audituës që shkeljet i depozitoi në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit e krimit organizuar. Megjithatë, SPAK ende nuk e ka njoftuar zyrtarisht akuzën, ndërsa pritet në ditët në vijim që avokati i ligjvënësit t'i drejtohet strukturës antikorrupsion.